Kush është Albin Kurti? Nga viti 1997 e deri sot. Albin Kurti është një prej figurave më të zëshme politike në Kosovë. Ai u pa për herë të parë si lider studentor në tetor të vitit 1997, kur mira studentë shqiptar në Prishtinë dolën në rrugë me kërku që të kthehen në universitetin e vet, e me ju kundërvudhunës së regjimit të Slobodan Miloševićit. Në protesta u ra me polici, por zëri i tij nuk u ndal. Vitin tjetër, në 1998, ai punoi me Adem Demaçin, që atëherë ishte përfaqësues politik i ushtrisë qërimtare të Kosovës. Detyra e tij ka qenë me i dokumentu padrejtësitë edhe me kërku zgjidhje politike për lirinë e Kosovës. Kjo pozitë e vendosi në shënjestër të regjimit serb. Gjatë luftës, në prill të vitit 1999, ai u arrestu nga forcat paramilitare serbe, u ra rënd, edhe u dënua me 15 vjet burg për kinse rrezikim të integritetit të Jugosllavisë. Ai u mbajt në burgje të ndryshme në Kosovë dhe Serbi, derisa u liru në vitin 2001, pas presionit ndërkombëtar. Pas lufte nuk u ndal. Përkundër, ai filloi me fol kundër korrupsionit, kundër abuzimit të pushtetit, edhe kundër mënyrës qysh po menaxhoi Kosova prej administratës ndërkombëtare. Ai kërkoi drejtësi për të zhdukurit e luftës dhe të drejtën e popullit me vendos vetë për veten. Në vitin 2005 u formu Lëvizja Vetëvendosje, me moton jo negociata vetëvendosje, një lëvizje që doli prej rrugës e prej murit me sprej, kundër kompromisit për pavarësinë e Kosovës. Ajo lëvizje ma vonë u shndërru në parti politike, e ai u bë fytyra kryesore e saj. Prej vitit 2010 ai hyn në Kuvend të Kosovës si deputet i opozitës. Aty nuk u sill si politikan klasik. Ai e përdori parlamentin si mjet presioni, edhe shpesh e sfidoi pushtetin, edhe kur pushteti ka qenë vendor, edhe kur ka qenë ndërkombëtar. Në vitet që vijnë, ai kalon prej aktivistit të rrugës në kandidat serioz për qeveri. Në vitin 2020 ai për herë të parë bëhet kryeministër i Kosovës, por ajo qeveri bie shumë shpejt pas konflikteve politike brenda koalicionit. Pastaj vjen rikthimi i madh. Në vitin 2021, pas një fitore të madhe zgjedhore për vetëvendosjen, ai votohet prap kryeministër dhe merr timonin e shtetit me duar të veta, që prej asaj kohe ai është figura kryesore e skenës politike në Kosovë. Sot, në vitin 2025, Albin Kurti udhëheq qeverinë e Kosovës, investon më shumë në ushtri dhe siguri. Edhe në të njëjtën kohë është në presion të madh prej Bashkimit Evropian dhe prej Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të ulë tensionet me Serbinë, sidomos në veri të Kosovës, pas incidenteve të armatosura dhe krizave politike atje. Ai thotë se po mbron sovranitetin e Kosovës, kurse kritikët thonë se po e rrit rrezikun e përplasjes. Në zgjedhjet e parakohshme parlamentare të muajit shkurt të vitit 2025, Lëvizja Vetëvendosje doli përsëri parti e para dhe mori më së shumti vota, por nuk arriti me fitu shumicën në kuvend. Asnjë parti nuk e ka vetë numrin e ulëseve për me formu qeveri pa partner. Prej asaj dite e deri sot, ende nuk dihet a ka me mujt Albin Kurti me i gjet aleatët për me formu qeverin Kurti 3. Apo vendi shkon prap në zgjedhje. Betet me u pa. Edhe krejt kjo të qonë të përgjigja. Kush është Albin Kurti? Një student rebel që nuk u frigu prej policisë në vitin 1997. Një i burgosur politik që nuk u thye në vitin 2001. Edhe sot, kryeministri i Kosovës që po negocion për të ardhmen e vendit, përballë Serbisë, Bashkimit Evropian edhe Amerikës e po e mban veten si njeri që nuk e kthen kryet poshtë. Kliko like dhe follow nëse të pëlqen ky format. Shkruaje në koment cilin politikan ose figurë publike don me e pa në këtë format.